duhet, ë? Të lutem. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin e 15 të ciklit Buzëqeshje në vite. Besoj se të tërë jeni kurioz që të mësoni se cilët janë protagonistët e emisionit të sotëm. Dhe këtë radhë kemi zgjedhur dy partnerë. Dy partnerë të cilët kanë luajtur së bashku, kanë realizuar qindra role duke interpretuar në të gjitha skenat, si dhe në televizionin shqiptar, duke u bërë kështu çifti më i njohur i humorit shkodran. Besoj se e kuptoni që bëhet fjalë për Zylian Milotin dhe Paulin Prekën. Është pak që të zgjedhësh nga arkivi për të realizuar këtë emision, por këta dy aktorë dhe aktorë të tjerë shkodranë kanë qenë gjithmonë të pranishëm gjatë ciklit tonë. Por mos të humbasim kohë dhe të ndjekim menjëherë materialin e parë. Ja ma parë. A për punë që po shkojnë mal, a për plehnat që na kanë mlu, a për ujë, për dritë, për dru, për rrugët tona që janë plakë, për pusetat pak a pak. Uu, u fikën dritat. Po unë ka të majtesh? Ku, ku ra i burrë në puset? A ku shtrim për vendi mu? Ku më? Ka ra i burrë në puset? O, petje. Po ti ai si ishte ly me fosfor që me e pa tërë me shti gishtat në sy, mër burrë? Ti s'ki lujt me i mend? Për qa? Me më fut mu gishtat në sy? Po ti je mër burrë po ta ndihmojmë ta pshtojmë atë njeri? S'kam qejf. Për qa? Kam xhaketën e kostumit vesh, mu më hën dreqi gjysin e kostumit. Ma mër se gjynahi zotit pa i pa marrën aty mrend. Po i pak. Mos një vras. Një minutë. Mos mora Një minutë se po bjen puset. Po mos mos po bjen. Për qa? Një minutë se ka ra një njeri mrend. Po. Po kur më? Sa u fikën dritat. Po është sytë e ballit. Po pse ati ai plasin sytë e ballit që i ra mrenda? Po ti kur s'ke drita s'ke as sy në ballë, mër djalë se po thua ashtu? E më ndrin? Ta ndihmojmë pa një bashkë, thash ta shptojmë. Se mos i thoshën me ra mrenda. Shajma i zoj vendit aty. A zotnia, zëjusha, që po jeti se s'po shof. Po kur nuk ke, kur nuk shef. Merr më zog gomarit i kandila. Elektrik doret, ai qiria me po, ta mën zog gomarit. Kë? Ai pra, ai. A. Ai marr burr. Që jeni ju këtu, më? Njerëz. Një minutë. Mos bërtit se pa e tren. Pse më i ka ra një Ka ra njeri? një njeri mrenda. Këtu. Këtu me Po, A është gjallë, më? Gjallë, gjallë. Shif si lëviz më. Po që prisni ju? Prit me ty for burrit për me zjarr. Mu? Po. Marën pa di që çfarë përmbamit politike ka, unë s'lë s'kamën për këto. Edhe me di që është Lura Shkroni, që është bosi më i madh në Shkodër, unë s'e jap dorën. Ty for burrit. Një minutë se ju tjerë keni muhabet jo. Një minutë, po vinë organet e rujtjes së rendit. Po vinë organet. Polici ta marsha? Po zonjë, ç'është pse një minutë, ç'është ky grumullim i balishëm këtu? Po ra njeri. Po po njeri bravo. I do. Më falni pak zotri, marrim situatën dorë. Ku ka ra personi? I do. Puset. Këtu direkt ka? Po, po, po. Puset. Po, po. Po mirë, vetë ka ra këtu? Po, po, ka ra vetë kam po. Çka kam po? Si ka ra këtu? Ka ra kështu të shti. Ka kenë kështu bëlldu. Mos mos po bjen. Kriminal kush? Mos po bjen. Po mirë zonjë, zotri. Personi në fjalë brenda? Ma, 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 ma. Ai po mos me kanë mbrand, se na s'na jashtu. Është. Po. Ti a je polic? Urdhëro? Polic a je? Jo furtar jam, a nuk më shikon? Po ti je karaja lart. Ers mu bon është. Beseta jam. Beseta jam. Me radio. Urdhëro? Më radio? Ka ra bateri, s'bën. Po ti lëna mor zotni radion. Po organizoj këta shokë këtu, me goditje të përqendrume, si ta nxjerrim rrezikun prej këto që Jo, jo, të jo. dhanë shpirtat Jo, zotri, jo, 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 zotri, jo. Nuk është çështje organizimi. Po qa? Është çështje mekanike. Si mekanike? Tu duhet ta dano. Qa? Vinç ca. Ta krah. Vinç gjul. Atëherë mund të nxjerrë personi fjalë. I kemi bërë Interpolit një letër të na i sjelli këto mjete, rrethanore, edhe nuk ka sjellë. Interpoli. Deri që t'i sjellin Interpoli, personi i ka gjitha mundësitë të rri brenda. Një tjetër Po shkon. po i thona bro, mos Deri sa të vin Interpoli. Thuj, thuj. mos u mërzit e se po vjen. Na Martin, a ka dalë prej gurit aty? U ty vaj bujë të djek shtatën të djek shtatën. Po një më kështu. Ky tjetri ashtu lon në shpirt këto, ti të bjen men me zero dhe kujt është me të. Po unë s'di ta gjo marrë qyrqja. Po ku ato lon shpirtin, s'po shoh këtë. Para mren? Po ju fut ju marrë mren në qitë një jashtë, po qa bani këtë? Ta Kush është ai si hinse? E ta gjitha i përkame tak, se i mbyturi të mbyt Enver. Tavan, Po ti pa hi vetë me po. Po hin për më qohet fustani. Hepi njani për jush pantallonat e të minapin ca të himren. Sa unë për sy të ballit, jam femene, ai poshtë, unë nel, ai poshtë zbill. o, o zonjë, o zonjë, një gjë, a di të të një, I, i bin gjona shumë. I Ja, bin ja, i gjona. bin gjona. S'kam Gja, qenë. Të sa more ti, he? Se, o, për një që me, A ja marrim me? Ban baki Ja. po vesh tuta Ja, në të pa veç me, ja. me policë mas më. Nisha, dale se pa kryen këtë punë. Ti hini kështu si je, mërë. Edhe ndërronë me atë burrin atë. Ti një jam Po ju mrena në jashtë, qefin pa bëjnë bashkë. E hajde me vënë. Nuk ja, si ja problemi. Ti nëse e ke vunë plan. Me hi, me e nxjerr këtë rrezik. Hi në nxjerr. Se ati s'po i bjen mend me shikiu nel, se ajo... Ai ka ra Ja, për bre, vështret, maj. pika, ja, ta maj, Ai- Ajo ka kryt kret poshtë, ti dhon shpirt, maj. Ai ma rom kret, maj. A pa kush në nesh aty? na lele ma e bore dhe me nesër aty, në për na digjet mjekra aty të të mendesa dhe singaren të shtetë. Njërë marrë grup kanilin këtu. Nuk kena me nesër që ka ka. O, ja gjete taman, taman, taman në kohën për me na thik kanilin në kulmin e punës që na po mundona me e zjerë jashtë të rrezikun. Ke bën? Këtu mren? Po është nërë me motrës ka ra kush mren. Ne në motrës tanës, unë s'ka motër hiq ik bushu. Ik. Kjo pas ka bo si burrat më. Po i shko më duhet me ja bo si me marrë masat komunale. Qa ka ve? Ah, E punu më shumë. më. Kushtet i ka, fondet i ka, me punu më shumë. Hajde, po mos e bani të madhe. Mos e bani të madhe se s'ka ra Miss Albania më. Tamam. Na mund shtojmë për Missin, po s'po shtojmë për këtë Missin. Tamam. Ul, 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 ul. Për kryt të fëmijëve se të fëmijëve. Pa shpejet, pa shpejet, zotri. Ti s'm thotë. U pa që me ma thash i pare. Faleminderit. E, se fëmija jam marrë shumë. Po se diskutoj punë, më. Sa fëmijë ke ti? Unë dy djemë. Më mirë vajzë. E ti? Një djalë e vajzë. Një pak dhe shumë. Një gjysë nuk bëhen. Ti zoj. Unë një vajzë. E me një, shef, ta ndërjon. Lëm goja. E ti? Ja, s'kam. Kush lyp, lyp si me pa. Tash një ata fëmijë thash që kam unë. I pa që me jetë. Qa kam i bo tash unë? S'ke që me bo, ma. Qa kam i bo ma unë? ti? Ba, U, doli, doli. Po i bje ju për me. Pa, kush? Nga bëllë, Unë kam dalë prej hanit të hotit. Nga rrugë. Kam hë me vish, marë burrë. Me vis? Po, Kini gjë kartë. Tana i kam me veti. Po, se unë kam ardhë prej Toronto, Kanadas. Po, unë kam ardhë kesh me nimo vllaznit tonë. Po. Me nimo komin tonë. Po. Me nimo Shqipnin nanë. Pastaj. Që të mlidh në rreth një flamur. Të mlidh në rreth një bombë. Mlidh në rreth një pusetë. Unë kam pru pare fonde. Jo, vllash. Për me i kry këta punë këta nevojë jo. Lash. Erdha më kryt vjesë me po, qa keni bo me atë që u lash? Erdha vetë rashi më lash. Që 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 ke që me kaq. O ju hajnë gjua nga ribash. Kur kujtojmë Shkodrën krahas humorit të bukur shkodran, na vijnë ndërmend reshjet e shumta dhe rrugët pa kanalizime, të cilat shpesh bëheshin objekt humori edhe në jetën e përditshme. Po vërtet, kur rrugët mbusheshin me ujë, çfarë bënin shkodranët? Dhe nga fort, e? Se e ke zanati, më shqit si njërë. A bi marre sytë mirë, e kontrolla mirë me kom, se tash po bim në i pusin të hapun, e po të shasim derin fyt. Ky është kiri, leme, kiri. Po, dreqin pa të marrë kiri me tana të pena dhe t'i pa e. E njëm se, e, është me lëm, e është me lëm. Kiri, kiri, xhevahiri. Shka një jati, kjeni biri. E pse më, mër kirë, mër lumi mrekullushëm, kesh pak të mshirë për grun time. Uh, po ti je lumi urtë, mër kiri. Gjithë fermerët e Shkodrës në bebet syni ty të qofin, mër kirush. Po peshkatar, që e ha njilën prej tejet, mër kirë. I në në më njilën, Se ka lagje në Shkodër që hajnë njalën, tri herë n'vjet. Hu, lumi poshtëm. A thava? A se zhveshni, mos e, po e sjeson. Ja, mërë, unë s'kam hallin të mërë, se unë pa ti hi në, në qenë. Po më kam hallin e nëqes. Edhe nëqes po ta sjeson. Si të nëqe, më? Ti një nëqe, e qite i herës, po që dy nëqe. Kush e nërëse? Kush e nërëse? Kam rast me fitu një lek, po kush e herë? Si theshet një jote, me lek, e? Se po lek kujtove ti, a? Rrush që lek? Po lek, po e vetëm grun teme. Ty 500, grusi mise e pas kështë Jo, more. E, se qa bëj, qa e 500 lek, për? Po 500 lek për një biletë estradët, për. Marrin pjesë 30 artista, mesatarisht, ka 17 lek, po, për njëri boj. Hajde më nëqe se për shpin teme, se për shpin teme. E, po këtë s'kanë thonë, zjerë me dritë, e burrë e shpirt. Taman. Mur pa që! Dhe zemër! Opa! Fillisim! Oh! Ai ftohtë, eh? Akull nëqe. Nëqe, nëqe të shti këtu. Nëqe, qoftë se ti e shef, Po, se ujë, Po. ashtu një përpjetë, po. te qafa ke me m'dalë. A ku ku për ty? Pse më nëqe? Ti si e gjendje me mbajt pak për mi jata. Jo mo te qafa. Po më nëqe, pa ti e gru për shpi, e ja për shpi. Ka do një herë. Hajde. Ka do shpi, për paja, për i të. Roh, pika të roh. U, o, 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 Ha, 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 myt kush mërë? Do që veti. Ju ka keni myt, ju, ju shkodër. Më nuj më, u mëtë, u mëtë. Po ti, prej ka jeti më. Jo, të kanë blerë shëta. Me shpirë marrë lezhet, prej lezhet. Prej lezhet? Po, po. Po që kjo arë më? Jo, jo, edhe në lezhë kena ujë. Po jo kështu, po na, na kena i hall tjetër. Që keni më? Edhe qeveria s'po gjen gryt hiç për këtë punë. Se më? Ne na myt era, mërë. Eh? Era, mërë. A di që është problemi? Se kot s'kanë thanë, shkodran të terun. Edhe lezhjon të krehun, zonë se qenë. Në krijimtarinë dhe në interpretimet e aktorëve të humorit shkodran, filloi të zë vend dhe një fenomen jo i zakontë, martesa me të huajt. Dhe këto martesa bëheshin pa u parë fare, pa u prezantuar me njëri-tjetrin. Dhe skenat më komike krijoheshin kur takoheshin dy të panjohurit. Por çfarë ndodhte në këto raste? Ne ndjekim materialin. Alo? Se urdhnon, familja Fitit jena. Po? Ja, ja, pritën me ardhë. Kanë ardhë? Qa? Me mauna? Qa thot me? Kanë ardhë thot me mauna me mall e presin me u zhdoganu. Motër, mos më përzitesh në demokraci me mauna, me molla, me pislesje. Kur se kam zi ftyrën, kur ka kënë koha me zi, tash nuk e zi ma unë. Se mërë, po qa bona unë? Ajde, mëre ma, jam i ndershëm, thot, po pyt kush fort për ty. Alo, jam e zemër i keni ra gabim. Na kena telefonin me prefiks, fike. Nuk pysin për mu, eh? Ja kërkush. Nuk dojnë me ma dit që kam bo e që kam dhonën për këtë vend, pas ka gja. Se kam evladin e mirë. Unë nuk e marr edhe pikë. Ku, ku, çfarë pjellët? Edhe mos u lodhni kot edhe dy pika. Po është amerikane moj zotnia. O, punë e madhe fort. Alo s'ka ken i biri Clintonit, a? Ka marrë amerikan prej fundit botë. Po çfarë fundit Amerika, moj, po Amerika është fillimi tonë botës, moj. Ku, ku, motër, kjo vajzë nuk na ka lej për vendet perëndimore. Ky të lyp me ta martu në Çeçeni. A di si është puna maj hall. Një herë po thona mi ra numrit telefonit. Hello, halla. Shkojnë kush e di sa mi dollar. Pa ja, se po i pagun ti tanta mija dollarsh. Ku, ku si po i bjen të mires me shtjelm, kjo grizhen. Edhe kam qu trit në e zi me rriti këtë mes. Oh, maj hall, po unë s'kam nevoj me shku në Amerikë, maj hall, po unë jam në lulen e rinis, në kulmin e freskis, jam si molla në gem, maj hall. Hajde herti molla e gemit të babë që të baba jeti. Edhe fol me babën tënd, taman si me kënë të fol, po thojmë na me prindin tënd. Mos keti nej bisht dardhët e nej bistak rrush, si më tërfollon. Ja besa mër bab, ja, edhe kot e kam lanë mas doret. Tu e shty he sot e nesër. Pa bukuri, he sot he nesër, nuk, nuk ka kënë kismet më ba. Këtë Amerikanin se s'pana. Po, Amerikanin të se mërë më, Amerikanin, jo? Amerikanin, për po thëmë. Po ti si maj hall, pa atje bin bananet prej qiellit e në goj majt pas halla. A pas flentja me goj hap, se, se ka edhe mish në humë. Ku, pa atje është vendi I kitarave, i mandalinave, çfarë lezeti. Ja maj hall, ja, vendi i kitarave asht Spaja. Pa bukuri, maj hall, po që din hop, ku, ku për ne që tonë jetën kena andrru për një atë Amerikë Oh, shkret. oh, sidomos brezi joni, eh, që nuk e ka hek gojet Amerikën. Amerikë kur u çoshim prej gjumit. Amerikë i herë përpara se me ra me fjeti herë. Zani Amerikës, Amerikë para... Parajs, Parajs, mo. parajs, Më ka parajs. thonë Hakia. Një pensionist, një 80 e sa vjeç, që rriun për ditë me te. Kapitalizmi më i fuqishëm në botë. Bën hesap ma presidentët, nuk i shef veç një herë në 2-3 vjet në televizor edhe. Po ku kanë kohë presidentat më Riza, pa ata janë artista filmash, e çfarë filmash? Kauboj, po Hollywoodi vendi i tyne ma? Tani jetën një ky vëlla. Qysh se ka fillu me xanë men. O zot. O zot ja lut zot. O zot. Zot ma fali vajzë e ta fejoj e ta martoj në Amerikë. A ke thon, a s'ke thon Riza vëlla. Riza. Ju se është i rrashtën tuj, po s'pa keni nevojë me mjeh për zgjallit. Kam thon, kam thon tash 30 vjet. Pa të hera pas kap edhe, edhe gjelit me Kinën. Që të shti bab, ti ishte puna me marrë kinez, e kisha marrë me të dyja dy. Po më në besa, me në marrë kinez, me në arë krush këtu, 1800 vjet. Edhe ata kinez kas ma patën prish shefin, qysh se kanë pas dal prej kampit, sa, sa nuk e ke iden. E unë pra pa e njoft mirë, pa i pa kulturen, intelektin, pa i pa syt edhe flok, Unë nuk e marr edhe pikë. Pse as kanë të meta amerikan halla? Tana me ja po, tana me ja po. Pa amerikanin, pa amerikanin më i me të pa ty, po ti shiftat me i këtë kostum, të 30 vjet që do të hinë dhe se s'ka tjetër. Me, me jo dhimt gurit e drunit, mu. S'kam tjetër të mirë ma shpirtit edhe i pal pijama si mi patron Salvatori, ai italiani. Salvatorin mos më përmend ma se e din muhabet. Ta çova zemrën peshë, më falë. Atje, a bota ritmit, e rokut. Qyshi, mos mi le ujë keq vajzë. Që po i thamë? Bota ritmit thët e rokut Amerika. Vajza me shku me mend kry në Amerikë. Pun, shpi, shpi, pun. Njështë. Urbanin e ka, është baqallek New York, New York baqallek. Edhe në shoqata, mos mu përzi. Shoqe një, një shoqe. Si kur të vim unë e halla jote në Chicago, thojnë tanë amerikanë, që evlat që ka rrit Rizaja, ai albanezi, mos thojnë kush e ka rrit. Erdhën, një ashtu si thash, babe. Me më kërë, me më kërë, që erdhën. Urdhnoni, një sërë. Ah, me rajë. Urdhnoni. Urdhnoni. Okay, beautiful. Oh, yes. Urdhnoni. Ule që sa, po shko me rrisin. Hajde, Urdhnoni. Pa u lozët një juja, u lozë se rruga gjatë. Oh, no, my friends. Boeingu nuk të lodh. Edhe limuzina po ashtu, po të them të drejtën, rrugët i kini për tokë. A pas ta bani me bo shamat që është fillim, rrugë thet për tokë. Po tanë bota rrugë për tokë i ka, se si ka për hava rrugë. Ja, kanë drejt Riza, se fatkeqësisht kanë gjetë autostradën pa përfundu. Yes. Kur të vinë herën tjetër kanë muhabete tjera të Sidomos ti do të vish shpesh se ty të shpo tërhek edhe infrastruktura jone. Si çfarë infrastrukture? Po, Tjatit pa, tjatit i herë përpara, tjatit. Tjatit. Tonëve! E kam bërë hesap këtë punë. Tonë. Po, a u lodhe zotnia jote se edhe mosha bën të vetën, e? Ja, unë s'kam moshë, mos më shifni sot se më ka lodhë rruga, se unë jam dy fort. Ja, mashallah, po shifesh. Po, ele, ça kena noj gja, ça thot Amerika? A po shetitni, a po bani qef, a? Ja, unë nuk dal, unë kam met mren. Si mren, në shpi? Jo, s'kam shpi, unë kam villa, unë kam gjashtë villa. Yes. Ku i thojnë villa këta me? Villa? Uuu, shpia Elbasançe më i vile kështë me 4-5 kam. Pa, pa, pa. A, do me thani keni Elbasançe, e? Ja, s'kam kenë kur Elbasançe. E, Billy, Oh, Jilly. Dajluratat. Oh, yes. O, zira. Tani është momenti të ndajmë këto suvenir. O, zira. My friends, kjo është për ju. Thank you. Ti e gëzësh më i ho. Zoti ju dhashtë bereqet. Zero. My lady, kjo është për ju. Zero. Grazie, grazie. Vajza ka dhe bab? Oh, yes. Për babën, babën, e, Lorata souvenir, diskotek, Yes, yes. A banket, Loratën, oh, yes. Diskotek, babës, Yes, yes, diskotek. yes, ja, ceremonial, ceremonial. E, shkove shumë babush. E, zotja jote, vajza ka një teze banakire në Kanada. Edhe ja shkreta dhe me marrë vesh se ka feju mesin. Ah, yeah. Pa shkojnë me vandrin a di orë në për kala. Falë. Faleminderit shumë, e? Paç me jetë fëmijët e grune. No, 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 girl, no, girl. O, pse ju ka vdek? No, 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 no. E këm da për nërë. O për nder, në, në Amerikë dojnë fill për nder. O, po, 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 Amerikë, në Amerikë dojnë fill. Pa edhe, Dio, qa thot Amerika? Dio, Si jeni me drita? dy me me këtu, dio. Ikin dritat në Amerikë, he? Në për i këtu, këtu, s'ka s'kamen se lë. Halla! Babush, u veshe, shumë mirë. Pse s'veshet? Hajtë shumë mirë. Apo urdhën, Jo, ju mos loni se, po ju pjek kaj kafe, unë i po qesha kaj gotre. Gotra ki bashtu? E, Plaku, ju lutem, më duket se këtu ka një keq kuptim. E, Unë jam shoferi i limuzinës. Ky është dhëndri. Kur udhton sot me makinë për në Shkodër, rrugën e bën për një orë dhe ndoshta mund të ndalesh për të pirë një kafe dhe të kthehesh. Por le të kujtojmë udhëtimet e gjata me tren, kur personazhet tanë vinin në Tiranë. Shkodranët me humor e kanë trajtuar një udhëtim të tillë. O, që është ajo? Kush more? Që vjen nga stacioni Me të bardha veshura Këtej nga ne ajo po vjen Largo pak lumiku T'ja lirojmë këto një vend Ej zum triala li la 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 Ej zum triala li la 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 Ej zum triala li la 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 E pika që stërra Hajde mori vashe pse kenaj të dera Raraniram dididam Hajde mori vashe mos të bjerera Raraniram dididam O, hasu ka aty në i vend. Oh, ai një vetëm a me kem Oh, hajde mori dora cake se nace Shumë faleminderit që më lirut venin. Rararirarirariram. Aty afër derës, aty kam lënë njeni. Oh, kush je ti, more kumar? Oh, gjyshim të shu dhe marë. Mashallah me qenë kaj vogël sa i muhullar. Kur kujtojmë skeçin Sheqer Sheqer me aktorin e mirënjohur Fadil Hasa, na vjen ndërmend ajo kohë kur njerëz që punonin në repartet e prodhimeve ushqimore abuzonin kaq shumë sa që vuanin pasoja shëndetësore. I njëjti fenomen ndodh edhe në fabrikën e llokumeve të qytetit të Shkodrës. Ndërmarrja jonë është ndërmarrje industriale me karakter ushqimor. Prandaj është e natyrshme që tek tuk të vihet re ndonjë Ngrënie. Ngrënie e lehtë, ngrënie e lehtë. Edhe për këtë thoni se është e justifikueshme shoku Behar? Nuk themi se është e justifikueshme që të hahet. Por shkaqe e rrethana lehtësuese ka. Unë si shef repartit e kam llogaritur. E dim, e dim shoku Behar, kemi një kolektiv të mrekullueshëm. Po kemi. Por ne kemi fjalën për disa njerëz të pandërgjegjshëm që ende e damtojnë dhe shpërdorojnë pronën socialiste. Jo, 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 në, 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 në repartin tonë nuk ka njerëz të tillë. Pikërisht në repartin tuaj ka dhe ne do ta vërtetojmë që sot që ka. Së paku aty ku drejtoj unë nuk ka. Pikërisht, pikërisht aty ka. Ju kaloni në zyrën tuaj dhe do të vini pas një ore. Ja, mirë, mirë. Mirupafshim. E ke dhënë njoftimin në ndërmarrje në lidhje me helmin? Tashti, tashti. Njoftim me rëndësi. Njoftohen të gjithë ato që kanë ngrënë llokuma, biskota, karamele të vijnë menjëherë në infermieri për të bërë gjilpërën kundër helmit. Sipas analizave të bëra rezulton se sheqeri me të cilën janë gatuar ka qenë i helmuar nga një helm i fuqishëm. Ato që kanë ngrënë duhet të vijnë menjëherë të bëjnë gjilpërën kundër helmit. Dakord. I ke bërë gati gjilpërat? Gati i kam të gjitha. Gjatë jetë tani. Gjatë jetë tani. Si jeni mirë? Mirë, si jeni? Mirë. Çfarë ju? Jo kot, krejt kot kam ardhur. Mi qerpik, mi qerpik të syrit tëm, do të rri, do të ulem moj qerpush. A është e vërtetë çështja? Cila çështje? Ajo e helmimit a? Po, është shumë e vërtetë. Bëmë analizat e sheqerit dhe rezultoi se kishte qenë i helmatisur. Pse po pyetni? Kot mër kot. Ah, mi qerpik, mi qerpik të syrit tëm, do të rri, do të ulem moj. Oh, hajde dalim e monopatit. Ja, Qa? ja, unë nuk kam dalë monopatit, unë dola prej repartit. Pastaj? Edhe kalova një repart tjetër. Po. Aty pastaj krejt kot. Si? Krejt kot ti hyre në repartin e ëmbëlsirave? Ja, ja, krejt kot kam ngrënë. Çka ke ngrënë? Një, një. Ah, një. Një? Një, një. Ah, s'ka. Po të ketë qenë aq pak sa thoni ju, mos u bani fare merak. Ah, jo. Pasi. Oh, hajde dalim e monopatit e të shpi. Jo, jo, nuk ka qenë një. Sa kanë qenë? Sa kanë qenë? Ha. Kanë qenë ata? Ja, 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 dy, dy, dy. Po pse dy? Pse dy? Po sa? Tre. Pse tre? Po sa? Katër. Pse katër? Po sa? Shtatë. Pse shtatë? Po sa? 15, a 20. Gjilpanën, a? Gjilpanën, shpejt. Ja vajti, ja vajti, këtu në krah. Këtu e mirë. Shpejt. Një mirë, një mirë, më se të më doli bolë, se i kemi për butoni. Ashtu. Po mirë, mor shok. Urna. Pse damtoni mallin e shtetit? Ju thoni shyqyr që pa haun, s'pa han populli. Lajmëroni shpejt, mos t'i nxjerrin shitje, se damtohet popullata. Dil aty prit aty mos të bëj raks. Besoj tani e tutje s'do të kem ndonjë avari, e? Nuk do të kem, asnjë avari. Prit aty. Ju faleminderit shumë. Mirë se rini! Mirë se rini! Ç'kemi? Hiç! Ha mërë, se mos ke ngrënë ndonjë gjë ti nga ato ëmbëlsirat? Ha mor, fol, mos ke llup gjë. Ja, ja, unë s'kam ngrënë. Mos! Mos, mos, mos. Ha më fol, fol. ha. Kryt nënës, më duket se sot e kam analizu një fije brum hallvet. Oh. Një fije, Po ç'don ti me analizu brumin e hallës? Ti je normiste, nuk je kontrollore cilësie. U, po cilësia çështje e gjithëve moj. Kur po kalosha nëpër repart, pashë se brumi i hallës nuk ishte i mirë. Po. Edhe i kritikova. Po, se? Unë sa është i mirë, ata është i mirë. Unë sa është i mirë, ata është i mirë. Atëherë përgjegjësi. Po? U, po mos më ka bë prej nadit muaj më. Qa të bani? Qa thate më? Po e Martin! Ha? Qa të bani? Ha? Më ka dha një fi brum hallë, vetë sa me e pa si kishte dalë. Ah, po, S'ka rëndësi, e, s'ka sa bukur e rëndësi, fije. fara jo. Jo të shë edhe krejt pak nuk ka qenë. jo. Po sa ka qenë moj ti vajzë? Je më jo një, një i kaq. Ah! Jo, besa jo një kaq nuk ka qenë. Sa ka qenë, Po, po? po, po thuna një i kaq. O një i kaq, a? Si? Jo, besa një i kaq. Hajde këtu, ulu, ulu këtu. Shpejt, shpejt. Kam ble sahat Laura. Me biskota. Ashtu. Dhe më? Ashtu. Prit të ka i shoku aty, mos bëjë reakcion. Meze, a nuk po vjen ti, ha? Ja, kala se pa kam pak punë. Rri aty në fund, aty në fund rri, ladruce. Kam e që pa të bëj më. A, a, Qa? A, B, C, C, D, E, E, he? ja, ja, pa, a, a, a është e vërtet puna sheqerit? Pa, Po, si, pra, është e vërtet. Shumë e vërtet, bile. A? Pa. Ma boni, Ke? llokumin, e gjilpane, Si ure me zinë bësh gjylperën kot aty? Qa ke hongër? një llokum, Pa? një vëse ka keni pa prem. Lokomist! Lokomist, lokomist! Hajde. Ashtu. Ma bën edhe një kënej. Pse? Kam hangër dy. Hajde, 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 dil aty, dil aty se të mjafton. Prit aty mos të bëj reakcion. Ma bën edhe mu. Edhe ju keni Ja, një. ja, unë s'kam hangër llokuma. Unë e kam kundër miopis, se jam tregu sy lesh. Kohët e reja kanë sjellë edhe forma të reja të jetesës. Kështu, në njërën krah do të kemi Paulinin dhe Zylihan që do të sjellin skamin, ndërsa në krahun tjetër do të kemi Sandrin dhe Dranën që do të sjellin kohën e kamjes. Ky është pak a shumë edhe motivi i materialit në vazhdim. Riketake se shudo gjau bana flake Oh, se që me zuni zju Mara Pa knaq na dane. Tani është për rimi tu, e? Rrim si në vedin qoshe, s'na përzihet kush. Hajde që si në qoshe, si në midis, po prej kuj po kena marre. Po ti a ke bahe sa puj marrim talonin e gjuncave. Qel beton ma holla jena pesh. Jo, ashtu bën. Ma zonë aty më. Psa, keni zona? Është karriga thyme. A mos na i venit thyme më gjatë se po thejmë krena. A ku me i marrë pa thymet? Mirë, mirë, mirë. A keni... Nuk kena. Qa nuk keni? A tha keni? U s'kam thonë kur gjamër dërë të... E, mos ka pa me kërku mish, he? Mish? Ha. Mos të ndin kush më ka 2-3 vjet që s'na ka hinë shmi mishi. Me gjithë që këtu në lokal, po nishi, që era mishi pjekun. Era mish vjen, më po, gabi misht ka djek dorën kuzhinjeri. Ja, më zënë, po mishi ka kolesterin. Pritë kur t'i bin pika antarëve të byros prej mishit. Ule më i zani, dhe me na fika. A, a, i ke mëllë bicikletën? Ata janë skopju më redan të dyja. Bicikletët është punë, he? Po. Po ju bi grosh. Po një, Ma një, dy. Dy? Dy, ma dy. Kena ba hesap, ma zemër, ma së hesap, aj. Edhe i domate po ju doj katër. Ja, faleminderit domatet i kena me vedi, vetë se më nasi ja dy gota të lame mirë, edhe dy pjata boshe. Po të shty. Salve! O, salve, Julio, noni. Qa urdhëri, po qa urdhëri, po qa të urdhëroj, mor zotri? Po para se të urdhëroj, mirë, zgjeroni çik atë parkingun aty. Se desha bëra cop benzin dy mish. Kemi probleme me zotin e tokës. Ky zoti tokës. Ky zoti, ky zoti tokës. Zoti tokës je ti, mor, ti e punon tokën. Zërës, po, im konflikt me shtetin demokratik. Shteti, ma. Po shteti, po çko ka shtet zot, ja mor zot, ja, po. Ja ky është shteti. Faleminderit. Ja dhe këtë për veti. Faleminderit. Po burra merr bërësit du? Çfarë do pish zemra? Të të zoje? Krem whisky. Ah, be. Kam pari soda ose më mirë, një çfarë me branka dhe thuje me akull. Danush. Urdhër. Na që ti era të rakinë e konsumit i erni. Ja, raki fiq kishte kënë më redan. Me e bashë qyrin Po, danush. mërë, po. E si. U, më raft pika më redan. Që ke maj? Si më më ke ka derdh uji djegun që e kam marrë për sallat? Hajt me për tash ma se mërzit për në në me, me, me hëngër pa, vaj pa, e, ja pa shef qati nodhë në për përëndim. Sa njeri ja pa punë. 300 vetë janë pa punë në New York. Po që janë marrë pa punë? Bjeri marrë këtu të na, i fushim kooperativa bujqësore. 30 lekë dita punë shmaj. Sa i të ka ka këtë Arro me e thonë, mërë. I bo fëmirë. Hajtë në Puh, jetë e poshtër. Ka ma herë na sjell pim që të harrojmë krejt hallet. Sa shishe të bllokun? Ah, zemra, që pyet për shishe. Bllokun komplet kamionin me shishe. Komplet. Danush, shishen me rujt se e kena marrë me drejt të Po si më për çfarë marrim të leka? Po si bllokohet për kur gjasën? Vetëm e vetëm se nuk pas kanë pa pas pullat e doganës. Hec se merre vesh të shti. O, kamajer. Urdhno. Na sill një qefull në tjegull. Urdhno. E kontorën na sill milaneze. Urdhno. O burra, vrapo. Danush, me i pas një 3-4 gjun, sa i ka marrë, Dan. Unë e di se lot me qëti për ta. Një ata që në të pru në mu me jam. Të lumshin durt. Kjo është e tmerrshme. E tmerrshme. Me hek dreqin, me e fitu me djersën tonë. Dje si të shkoj rruga. Po nuk shkoj keq, Melita, po që të them? Fitun rreth 76.000 dollar. 76 lekë më ka nalë në rrogë, a i nervishin. Për që? Po i kam marrë leja një orë, me shku me rregullu i dhamë. Po pra pas ka dhamë me hekti dhe. I kam edhe i rajnë. E sona janë mbledh gjithsej i dashur. Po janë mbledh më zemra, i kemi në konto bankare, janë rreth 108.000 dollar. Kur gjë? Po kur gjë, po qa kur gjë? Po këtu ka zymtësi, këtu s'ka je pare, këtu nuk rrjet më. Do ta lap të zonat. Mos e diskuto. Ah! Sa të kryjmë atë hotelin që të vinë tjegullat marsejeze. Katër tjegulla janë thy te oda djalit mram. Mram? Qa ka ro mram të ka që djashtë. Qa ka ro prej jo, ka ro. Po shkryt e fmive në i lën hallet i herë. Pa, Në me ba qejf. pa, pa, shatë që të ba, pa, pa. Mos u mërzit i dashur, se ishalla na ndihmon Zoti. O, shpirt dakord zoti, po nuk është vetëm zoti, duhet edhe robi. Qeveria ja fut gjumë, nuk di, nuk di, se marrë vesh këtë duhet çfarë. Ah, Mari Danush, me pasi ko kërqep këto. Për të njës. Po ty Danushën tonë, s'ta ka kush, po ndeshta me të ba surprizë. Kam pru dy alamet po rrejsh. Po, ty të mo. Kamarier, Urdhno. një martini të lutem. Po, po, Danush. Po si e kishin fut në burg mbrëmë atë Martinin e Loqeve, nuk ishte normal. Po, po. Po për politikë. E ka llapu i thije me folë drejt. Ja s'po më dhimet hiq. U ba ftyra e Martinit me pa stacionet huja. Po, po. Ai Martini, jo mos ka bo vedit. Ty bro? Shpirti. Ke qef që, ja, ja, kam me këtë zemrën. Ke qef që sivjet pushimet verore, t'i kalojmë për shembull në Rimini. Do t'ishte një meravilja i dashur. Ah, Danush, në mujshim me quhet a fëmijë si mjetë në bregdronç, në plazh, që është e kampi ditor. Ja, mërë, si mjetë ka kry, do t'i qojmë se s'ban. Po na marrim edhe lotarin, 1200 lekëshe në fund të mujit. O, kamajero, Urdhno. po deshe ti, na ambalazho një fazan pjekur, ndërsa për zonin, që do më është zemra? Campari soda. Soda. O, kamarier, A mos e më shmena, mos e në mërbur, se në i fije kryp marë burri dhot, kryp. Kry po vjen tajtën. Që kjo, Dani, ke djathë ka të narë shitu. Shlinë e gjallë. Pa, pa. Që? Se që kam një mërzi moj Melita? Se që më vjen një depresion kështu. Zakonisht kur vi nga pranimi, jo herë tjera, po atje vi si i shokuar. Kujtohet herën e fundit që ishim në Itali? Në Torino. Si s'më kujtohet. Po ata rrugë, ajo skizofreni maqinash, 6 shkoshin, 7 vishin. Nuk e ke ide, në atje kishte ja ata tramvajet e veta, megjithatë. Duhet të jemi koshent. Torinoja mbetet Torino. Taravisa ka marrë vetin të Ose Ah, ata bunker, njëni mas tjetrit në rresht, a i burg tonë drita. Si pema vitit. Në shpjetë me me fut djali, me shu djali, me me të shkrat. Ma shështë të pa. Edhe, nuk ka gjë ma të bukur Danush, se sa ta ngërrek, hele ma. Na, na më me nej kongën dhe i muzikën, e se këna marrë këtë me i bërë në shkallët. Mone, në dulë më nësë, mone. S'pat me nevojë, nuk nuk kena nevojë. Ju ka të rënë, E di, e di. Jam gjysë njëri. Jo s'kena nevojë me shu tjetër ku na kena stacionin tonë, na kena Tiranën, ku ke qef me me shu? Në roje. Ku tën? Kukës. Kukës? Po. Mm. Oh. Janë kongë të mrekullushme, moj. Janë kongë të mrekullushme, moj. Rralla, ja ban pe bush Adriatikut. Edhe për sytë ballit janë madhor. Apo ja, a të kujtohet. A ne, ne për kongë ngreshe. Kur e shifshim atë kryemollin. E di të i kapte shokëve të dur. E fillote, e recitote atë, ku ashtë ma omël, bagla se mjalta. Balta se mjalta? Balta se mjalta. Në Shqipëri. Ma. E, ka ma ero. Or no. E gjithë i gjatë. Atmosferë, atmosferë. Na vën një compact disc. Michael Jacksoni. Doni Arditit? Michael Jacksonin. Tash me mujtë me na dalë një Martin Gjeka në Shqipëri. Ta pa del. Nak, nak. I dashur, mos pi ma Fernet Branca. Pi Sprite se ta ujë. Oj, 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 shpirti, oj, do pi, do pi, do të pi gjithë natën që kaloj në ekstazë. Ti shuj të depresione, po nuk e di me çfarë, me çfarë? Oh, me ujë, marrë me det për mu. Me ujë, marrë më shkaj të Raf, dika më. He, atë kaloj. Ha, më atë kaloj, fol. Kaloj, kaloj. Ku, ku ma ke fikë zëme? Kaloj, kaloj. Po ti pse ngutesh more dan me hangër, s'po të merr kush mrapa? Më ka pa met kokra grosh në grykë të fytit. Ju boft mirë. E mirë të gjithë. E mirë të gjithë. Që që i nolët një kashat bukë that, e ha? Po më shpirt. Falja më Po së mërë punë me di se po la vedin po gjo. Se va. Se më shpirt. Faleminderit, po mos më ke dhënë shumë. Jo më zemër, ja të boft mirë se s'kena. Ha, ja. Tu boft burri 100 vjeç tu Oh, boft. të lumtë goja, se i tash ka kënë ty më shpirt. Që të bollit? O, shoqe! O, shoq, Urna. se harrove ju thonë, a s'po ma lyni pak me vaj ullinit, a? Me qa? Me vaj ullinit. Me bëj që tonë. E në 5 vjetë që se shojnë bëj një llinit të shpije tone, dënë me bëj. A dënë me e ly me bëj? Po, Shkon në repart ushtarak, hilli bëj armësh. Hajde. që se fali për së letë, mos më shku me për Hajde, ushtarak. hajde, hajde, hajde. Dragus me. Qa ke marrë ufo? Po, shkrytem, fali diçka se po të kap si kupci në i sa në makinë kë. Ek, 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 ek. Gruje, gruje, e ke. Shmendë, shmendë. Mos e falë më. Ke këtë dëlloj më. Ecë marrë, ecë, ecë, s'rrit marrë. Ecë dhe ikim. Po së vëjmë i lemi non stop, po Jo, jo. gjithë natën. E ambalazhove i herat fazanën që të porosita pak përpara? I futën makinë. Faleminderit. Pardon. Do ikim për këto, do ikim në Titograd. Ko? Titograd zemra jashtë shtetit 60 km nga Shkodra është. Po shkojmë te Lazer Matia se janë ba me djalë. Ciao. Ciao. Ciao! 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 Po më do do në mandoj? Zonë kufitare! Zonë kufitare, vini forca të kufirit. Pa zonë kufitare, po jo. Pa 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 pa. Hajde, hajde, hej, hajde. Eh, pare, pare. Po më mirë, çfarë po ti dhan paret? Si do mi pagu? Bashka veç e veç. Bash më çfarë veç e veç. Bash. Dy grosha, eh? Po, çfarë bën? 37 lekë. 37 Prit, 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 Dani, se e kam i dy lekë Qëra, shumë. ke gjë aty? Prit se ta na puni dy lekë. Një po, si më shpirt që. Jo, more, po, si, po, si. Që Dani? A, nuk shi dorë. Që, a, a, më fal. A bën me ta majti këtë dy lekë? Do na me përme bicikleta. A të vjen por. Të me bëhet dështinen, më. Po që dush me gjyshtinin, më, unë po them, a, i, a, detyrojna? Po. Jo, më shpirë që, t'japim shishen, e ke edhe me i pi kraki dhe të lahna bashkë. Po tash, jo mes uliuse. Ka mërë gjë, mërë, jena shnosh, mërë, jena mirë, mërë. A kena kënde për burgje, jo, në për internime, jo. Me kënu, mërë, me kënu. More më dajem kashe. Rezele shoni Shqipënia. Paulin Preka dhe Zylia Miloti kanë interpretuar jo vetëm në skenë, por edhe në filmin televiziv. Kështu për shembull do të përmendim eh, filmin humoristik Pak fresk sonte, ku dy personazhet kryesorë të interpretuar prej tyre për nevoja ekonomike do të lëshojnë shtëpinë e tyre me qira. Por si vazhdon më tej historia? Le të ndjekim një fragment nga ky film. Hajde bre. Ku e marrë braçe? Ul. Si të marrë braçe? Kamarier. Dy San Benedetto. Është prish ekspresi për kafe. Jo, s'ka nevojë. Kam, kam me çka merr. Është shumë mirë. Po. Po ku je marrë braçe? Ku je mos kam pa pa herë? Ku je marrë braçe? Çak. Ja ne marrë lënem të ka rrënu marrë kërë. Neti shërveti. Pra, Baba. Ja marrë, gruja. Ja, shok këtu, janë ba tregtarë, janë ba aferista, janë ba pronarë, janë ba bosa. Ti, asistent ne, braçe. Lëne, lëne tregtin marrë braçe. Ti e fillove tregtin, trajtove shkrepse. E, e fillove. 800 lek mangut për 6 muaj dole. Po s'e di, Na po le hër. A na ke zi fytyrën. Po s'e di, more, bën, bën, nuk e di, more. Ti nuk ta beson kërkush. Nuk e beson kush. Unë i ky burr. Po për kërkush. Para tri ditësh. Kena bë bilancin e muajit kalu. Po. E beson ti se s'ta ka dal as ka 1 milion e 800 mijë lek për njeri. 1 milion e 800 mijë për kry ju. Ha? Po ti je. Po. Ti je lule më prem. Ti ke asistencën më. Cila asistencë, marë asistencë, marë. Ja, ja, braçe të Ti mase. Ne ja, ma si bjerë të mirë me shtjel. Mase lësho. Pikë të shti, Lena vetën më burr. Çdo datë katër, të çdo muj shkon bashki, të rrahin paret, as shket e lashe firmet, as magazinet, as tja. Mase lësho vetën më. E Sandra, Urdhno. Merrni mu duhet. Brahim, shpinë e ke. Kam apartament, marë, kam apartament, e kam me tapi, me dokumentacion. Tamin. Dy dhoma i kuzhinë. Bukur. Ti dhomat i ke tujet. Po, po, ti e di kam, po, po, po. Ashtë. Na kena dy të huj tonit. Po. Që dojnë me fjet strehim. Po, të të, i lëshoj dy dhomat e mia, more. Bukur, ja lëshon. Ja lëshoj në vend, more, më se diskuto. Ja, njëni huj, njëni dhomë. Huj i tjetër, i huj, i huj i tjetër, dhomën tjetër. Ja, nik ja, nik ja, besë, e ka në rregull. Do me thanë dhomë huj. Dhomë të huj. Si me thanë, more, huj, dy dhoma, dy të huj. Dakor. Më fal, jemi në kanë gjë, po tham unë, a je gati? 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 Ku janë ata more? Ata qysh nesër e ke gati. Pa, a ka mundësi sot more, a ka mundësi? Ja, janë, Sot, sot, ja, janë në Rinas. Prit, kena kryesorin? Urdhna. Sa, hesabi? Financën e man besa, mas din. 300, Pa, pa, 300 shkon, dollar. e ka. Ka 150 si që ki? Për kry, dy krena, 350. 300 dollar? Pa. Po jo, morë shatkesin. Atëherë, unë po ja hapi pra servetit. Shumë mi hap servetit. A ja hapi këtë muhabet mërë servetit? Hapja. Hapja. Kamarier. E, zotnia don me pagu paret. Mirë se vini. Mirëdita. Shqip. Kuptoni? Unë pak di. Po ju? Po. Atëherë, dhoma juj e kinesit. Dhoma juj e arabit. Bajën e kemi ndërkombëtare. S'parit Kina madhe. Pastaj Arabia. E shqiptarët, po. Në fund? Kontrat? A, s'ka problem. S'ka problem. S'miroj aty na pa. Po, ton, ton, po, po, në rahat, no. Nona, dali. Ju rregullon nona. Hajde shpejt. Hajde ju shpejt. Shpejt nona, shpejt. Shpejt ju me fjetë. Ishte nona e kryq më në një herë. I vodi, i vodi. Me Jemi, mos. do t'jeti mërdit. Jo, me më syt nona, me fjetë. Hajde, po, nona. Ashtu. Mulloj e shpinë. Hajde, Hajde me fjetë shpejt. Hajde tu këtë shpejt. Hajde, hajde, ju fjelu. Këto? Ashtu. Hajde, hajde, Hajde të pasë. hajde, të të Po ti fike vetë? Fike vete, fike vete, ashtu. Ulu të shti. Ashtu dhe. Ashtu. Hajde të shti. Hajde pafshi hongrat bukra. Bab, që të më thënë në po ëndrra me kinez? Me fitu pare, more bab, me fitu pare. Hajde të shti gjumin omël. Ke më qëmë. Ke lujtë me në Arab, Pasha Allahun shpejt e thje se kemi punë. Pa s'ka nevoj për shpjegime, po. Më lidhe vedin, shpërthej thje. Me të pas lezet shpirti kinezi. Për për e shkojnë punë vetë. Pa e s'ka ka volum tjetër kë më para një gjënë. Si me kanë të shpras botin. Babi, më shtoj qiqi. Një të halë është edhe bo, pa, pa. Që zgjatë mërë, a je zot shpijet asje. Mledhja? Po, ara. Pa më së ma egoist mërë burri dhot. Po me në mërë kam gru, kam fëmije, po unë për vetja? Unë për veti shkaj, mladhi dhe lule. Bo, pune. Shko ku dush, po, s'kam shkru baj. Shpejt gru, erdhi uji. E bra. Ha, ky televizor miza miza. Jo, miza miza. Tu televizor shumë bukur punon. Edhe vajza fustan shkurtra shumë ka, shumë mirë. Kinezo? S'ka problem. Po japim edhe guzhinën. Po fëmijët. Fëmijët i çoj te nana, mos ke merak. Po unë e ti. Unë e ti tash pa gjejmë vend. Po ti ta moshat keqen vëjzë. Ha. Si po duket? Ha? Si po duket zgjidhja? Bukur. Ha, bukuri. Bukur, më i bukur, po. Po, Pak shi freskë, ha? Po, po ti mblidhe ata koma se u hap. Po që po ta bëjmë? Kokrën e qefit. Sonde. Oh. Atë shka mi ka Ajes ju do që shpia hajde fukara Ajes ju do që shpia hajde fukara Këtu i vjen fundi emisionit të 15 të ciklit Buzëqeshje në vite, ku, siç na ndoqët, ishte përgatitur me materialet më të mira të dy aktorëve të humorit shkodran, Paulin Preka dhe Zyliha Miloti. Unë natyrisht ju kujtoj dhe ftesën tonë të shtunën e ardhshme, ju lë në shoqërinë e një kënge dhe nga unë Aulona dhe nga stafi që përgatiti këtë emision, natën e mirë.